fundit ka kërkuar interpelancë me urgjente me kryeministrin e vendit zotin Rama në lidhje me gjithçka ka deklaruar në atë intervistë zoti Ahmetaj. Për këtë të fundit ju keni reaguar. Ju kanë fjalën i gjithë të gjithë deputetët demokrat të rithemelimit dhe jo vetëm e kanë fjalën. Jeni dakord të zhvillohet kjo interpelancë me zotin Rama? Do ta lejonit të zhvillohet në parlament e kanë fjalën? Tani, kjo urgjente, tani, këto pëndryshojnë dhe konceptet themelore dhe gjuhës shqipe. Kush quhet urgjente? Pas 2 javësh apo pas 3 javësh? Urgjente do të ishte sot apo jo? A ka se anë sot? Qose do kishte urgjente? Ata e kanë depozituar në kuvend. Pritet normalisht një përgjigje që do duhet vi nga kuvendi i Shqipërisë. Urgjente pas 2 javësh, ndaj deklaratave të Ametajt, një opozit reale dhe vërtet reagon siç po reagojmë ne. Sepse po dalin për deputetet aty, po dalin në radhë parë dhe për korrupsionin, megavjedhjen, kapjen e sistemit drejtësisë, mënyrën se si ekzekutivi ka eliminuar parlamentin dhe çdo pushtet tjetër dhe i ka nduar të veta. Dhe një opozit serioze duhet të ishte aty në shesh dhe jo të bëj thash këto zbukurimet apo themi këto dhuratat, se kjo është dhurat. Thrasësh kryeministrin në një interpelancë ku kohën më të madhe për të folur, se kështu e kanë bërë rregulloren, to e ka kryeministri. Kemi parë dhe interpelanca, tjera nuk prodhojnë asgjë. Pak minuta ka deputeti që kërkon interpelancën dhe ai që parashtron interpelancën që jep argumentat e tij ka një kohë pak ufishme në raport me deputetin që kërkon interpelancën. Pra është një lloj dhurate që i jepet Ramës me kërkesën e Ramës rrezik, që ky i fundit ketë mundësi të shfaqësohet, pasi është akuzuar dhe akuzohet sot që nuk ka heshtur, që nuk ka thënë një fjalë. Për ato fjalë që i ka thënë bashkëpunëtori i tij më i ngushtë prej 9 vitesh, për ato akuza therse që jo vetëm e akuzojnë Ramën si grup i strukturuar kriminal, që është marrë me inceneratorët në mënyrë drejtpërdrejt, ai është frymëzuesi, mbështetësi, financuesi, udhëzuesi, por edhe me një krim që ne kemi harruar se kanë kaluar vite. Dhe madje këtu kjo paterica duhet isha akoma më revoltuar se ka të bëjë me vitin 2017, që është kanabizimi i vendit, që e ka thënë vetë zëvendës kryeministri në një diskutim të mbledhjes kabinetit qeveritar, takim informal i bërë në Durrës, ku është diskutuar për kanabizimin dhe ku zoti Ahmeta i kishe kundërshtuar se s'duhet të futen dhe të kapërcejnë në detajet e deklaratave të tij. Pra, kjo nuk është opozit, kjo është bashkëpunim. Kërkosh interpelancë kur duhet patjetër revolt, kërkosh të bisedosh me kryeministrin kur duhet që ai atit i kërkohet që të largohet nga qeveria për shkak të skandaleve, do të thotë që ti të bësh punën e jo vetëm patericës, por edhe të makiazhimit, domethënë mbi patericë i futë pak pudër edhe pak kuq edhe pak lëryrje të globale figurës Ramës dhe figurës qeverisë. Pra, qartazi, ajo jo vetëm është pateric, por është bashkëpunëtore. Ola, bashkëpunimi jo vetëm ka dalë në komunikimet politike, por edhe në qose vëre nivelin e 2 dhe 3 të administratës lokale dhe qëndrore në Shqipëri, është e mbushur me këta njerëz që rrinë rreth enturazhit patericës, si që ishte rasti ati drejtorit bashkisë që u kapë në korupcion, dhe si ai ka plot tilë, dhe më thënë që janë futur me komunikimin dhe bashkëpunimin e tyre. Kjo është vërteta. Kjo po zoti Boçi, nëse ndodhe kanë fjalë, nëse pranohet interpelanca, ju do ta lejonit të ndodhte të zhvillohej në parlament? Interpelanca është një lloj hileje për të krijuar këtë pjesën e normalitetit. Nuk ka normalitet, nuk prodhon gjë interpelanca. Ajo që prodhon është pikërisht dorëheqja e këtij kryeministri. Është kapur në korrupsion, është i akuzuar drejt për drejt nga bashkëpunëtori i tij. Akuza që i kemi thënë ne, po të artikulura ngojën e bashkëpunëtorit të tij janë më therse, sepse janë më besueshme për opinionin publik, dhe ai duhet patjetër të largohet dhe t'i japi rrugë drejtësisë, ta kërkoj ai që drejtësia të merret me atë që ai të zhvishet nga akuzat, nëse ai vërtet është ai kryeministri siç ka emri kryeministri, por duke i bashkuar emri Rama, nuk është kryeministër ky. Pra, ajo mënyrë e vepruarit është për ta ndikuar të krijojë iluzionin tek publiku që unë ja po sqaroj publiku nëpërmjet parlamentit se këtë ma ka kërkuar opozita. Dhe këtë datë burrin tërshëm. Ju ndërpres vetëm